Me pip të pijes, bre, pipin e pijes, ta kapin me dorë. Ta kapin. Na. A ke vrejt që të sen, qysh me pi tani unë? More kape me pallu, more pipin, a je normal. Se du taj mërët mi pas pa pastra. Mu vjen edhe keq mi ju thonë, se di qysh du me ulë poshtë një kamarier, gjithmonë një mesjashme, po jo, nuk mundem pa ju thonë se është shumë sen bazik që ti do të me ditë për higjienë. Pipin, nuk mundesh ti me kap me dorë, nashtë me ngojtë ashtë, merre pipin. A ka bakteria aty në dorë a ka naj smundje ngjitëse, zoti na rujt. Ka ndodhë me ta pru qashtu me dorë dhe me thonë ashtu me nguja. Jo, jo, ja, ja, pipin, Milajim, po, po mos se banalizoj. Prit që të më si edhe ti pak... Edhe unë jam vesvese, shumë jam vesvese, ti për i këqyri E ty atë ka ndodhë edhe me ta pru me dorë me thonë ashtu në ngujë pipin. Sasoj pas ka ndodhë. Kamarieri. Kamarieri ka marrë pipin edhe e ka shti në gotë të prek me dorë vet. Keq pi ti, veç e kom lënë jam shku e kom marrë vet. Kështu që krejt juve kamarierave, ju lutem, ju respektoj tepër shumë, keni parasysh pipin kur e vendosni në një gotë për myshterin, për klientin e juaj, ju lutem e kapni me pallum sepse mund të ndodhin gjona të këqija. Është keq me thonë, po mu mu ka dasht me derdh krejt pijen, mos me pi. Tmerr. Jo sene bazike që me të vërtet nuk kanë kulturë. Njerëzit që në Kosovë, sidomos, po në pak ma me nuk kanë kulturë, nuk i din senet bazike.